Thellë në shpirt burri im është njëri i mirë i buti dashur, po problemet që bën nëna e tij na lëndon të dytë. Mandej mendoj që edhe burri im ka të njëjtin mendim me mua, pendimin se ndoshta jemi për njëri tjetrin. Përshëndetje. Jam e martu, por nuk jam e lumtur. Ndonjëherë nuk e dua edhe burrin shkaku nënës së tij, kam menduar shumë të kthehem te familja ime, por gjithmonë jam penduar duke shpresuar që gjithçka do rregullohet. Thellë në shpirt burri im është njëri i mirë i buti dashur, po problemet që bën nëna e tij na lëndon të dytë. Mandej mendoj që edhe burri im ka të njëjtin mendim me mua, pendimin se ndoshta jemi për njëri tjetrin. Unë nuk di si të sillem me vjerën time se gjithmonë ajo gjen arsye të flas keq për mua të burri im. Jetoj me burrin dhe vjerën, burri im ka edhe një motër bashkëton me të dashurin e saj, ndërsa vjeri ka kohë që ka vdekur para se unë të martohem. Prej fillim kam pasur këto probleme, vjera u sill keq me mua dhe më flet shumë fjalë të rënda. Ndonjëherë mundohet edhe të ngrejë dorë në mua. Burri im nuk mund të them që nuk më mbron, por gjithmonë kur diskuton me mua më bën prap fajtore, flet me familjen time si kur gjithë problemet i shkaktoj unë. Unë e kam lutur burrin tim të jetojmë vetëm vetë se nuk jetojmë në Kosovë dhe kemi mundësi. Unë jam shtatzan, presim fëmijën e parë edhe jam në shumë stres se nuk besoj se do jem e qetë të edukoj e rris fëmin tim ashtu si dua, por përgjigje e burrit tim ishte, edhe nana do jetoj me ne, nëse nuk ke dëshirë mund të largohesh. Unë kam vendosur të kthehem të prindit e mi, nuk mundem të jetoj më në këtë situatë, mandej edhe burri im sillet ftoft me mua. Nuk mund të them që nuk më do, por gjithë kjo situatë shumë fjalë është normale të ndikojnë në marrëdhënien tonë. Se ashtu ndihem edhe unë. Besoj që nuk ja vlen të jem bashkë me burrin tim përderisa ai nuk mendon për mua se si ndihem. Mandej unë e kuptoj që nën nuk ka të dytë më edhe nuk dua t'i bëj presion, por çdo burr duhet të kujdeset për gruan sidomos kur nuk e ka familjen afër. Unë e di që burri im e din se kush është fajtori edhe kjo më ftof më shumë me të se më fajson gjithmonë mua.